Në një bisedë me banorët, Luizi thotë se unë do të pres vetëm ditën që do të jem vetëm në skenë. I kam dy emra, publiku ka vendosur që fituesi Big Brother VIP 2 është. Në ato moment, do e prish dhe do ulem në gjunjë, do fus dorën në xhep dhe do të nxjerr një unazë për para se të thotë fituesin. E ku do të gjesh unazën? E porosis këtu, po Kiara do të jetë në shtëpi, të jetë kudo, se do të jenë të gjithë pjesëmarrësit se është finalja. Po nuk e ke afër, nuk do të jetë. S'ka gjë, i propozoi në sken fiken drita dhe një pistolet bam. Ajo do thotë jo, po tha jo e mbyllim dhe vazhdojmë. Ishte kjo një bashkëbisedim midis Luisit, Oltës dhe Bjordit.